Mirëmëngjes, shikues këtë vës. Kjo është një ditë e rëndomte imja. Që shkoj me bicikletën në punë, kështu që e kam një apel për këta ata që shkojnë për punë, mirë është me vozit bicikletë për arsye se edhe mirë për shnet, por edhe mirë për ambientin, kështu që një apel i imi modest është që vëzitin sa ma shumë bicikleta. Kështu që shifemi për pak. Të këtumë. Atër, gëllë ka për qëtumë në gjeza? Po thuaj se po, nështë ajo është dhe ditë, po... Po, momentit që dalim e bicikletë për shpisë, nështë ta ideja po për kafe, ka me qenë kjo lokal. Bike friendly cafe. Unë e vi për një qyteti që është nështëta Gjakova, gjithmonë ka pasi bicikleta. Nështëta përshka këtë rejni që është pak me rafin, dhe më thonë gjithmonë kom pasë bicikletë dhe siri. Mirë po, ideja për në Prishtinë me vozit bicikletë, nuk është që kom pasë ma heret, mirë po, me kalimin e kohës, ndoshta edhe përshka këtë bicikletën e vozit, jo vetëm si, vetëm me kryu një punë ose diçka, mirë po, pisho pak edhe si atrakcion edhe pak fizikus, sepse unë si artist ishkon mirë me pas për shembol dhe ushtrime fizike në mëngjes edhe kjo po ma plëtson mu një nevoj temen si aktor. Numri qiklistëve dita ditës është duke u rritur, dhe Ilberi thë se vedia është duke u rritur. Shqiptarë gjithmonë në përgutë dhe gjithqysh kanë qepë me mëritë partë dhe nuk shujnë qofë bicikl, qofë motorë, qofë këmësorë. Nështë ta këmësorë kanë pak ma tepër për parësi, por bicikleta të heqë. Sa përshane, me kalimin e kohës jënë të u vedisu që edhe bicikla me hymë në pjesën e komunikacioni, shku që po shumë Prishtinë me bicikleta, nuk këm pa kur ma shumë. Kështu që është bo një trend, edhe une më mendoj që këtë trend është mirë me vazhdu edhe më pasunu Prishtinasit, jo Prishtinasit, po qyteti Prishtinës me shtigjet bicikletave, se Prishtina besoj që ka nevoj shumë për shtigjet bicikletave. Oh, ka dalë. Shqiptarë, bre. Pik respektin bicikletë. Mëngjesit e Ilberit janë herë të hershme e herë më të vëndshme. Zakonisht për shemë filmat kur gjëron, zakonisht për me zonë ditën, zgjohëm sa ma herët, edhe kështu që është obligative më zgjuh, nuk e kam problem më zgjuh. Në të atër për shemë, kemi probat zakonisht fillojnë prej orës 10, me në gjithë të që është nështë aurorë pak me i përstachëm për gjumë. Por, kur është... Unë e zakonisht nështë a ora 8 është që zgjona gjithë ditë. Ky vend shpesh ndihmon që të inspirohet edhe për projekte teatrale dhe filmike. Për momentin që tash në teatr kombëtar i kam 4 projekte. Bordel Balkan, Kopshti Vishnjeve, Kaligula edhe Arturui. Kam edhe një projekt tjetër që është jashtë teatrit, është privat, është hollishit. Në më thonë, këtu e në projektet teatrale. 5, nuk e në pak. Sa i përket filmit, në maj kom pasë një premierë të filmit një të regim Prishtine me regjit e Bërbuqe Berishës, që dhe tash në datën 25 është filmi Diamanti, një film që unë jëmë shumë i lumëtën që nështë anë Kosovën e Masluktës
nuk ka ndodhur në këtë filmi. Është një film i zhanit krim komedi. Jam shumë i lumtur që është prodhu, gjithë filmat prodhohen për publika, natyrisht, po ky është i dedikuar për publikun apo për masën e gjanit. Kështu që kushdo që ka më shumë i pa filmin Diamanti, kanë më ndohë shumë kënaqëm. Na dhe që kena boni për mirë të mbyllën për artista, komentet kanë qenë shumë të mira, kështu që me datën 25 është për mirë botërore për masën e gjanit. Për... Tash punisim për teatr, prap me bicikletë, kështu që shihemi në teatr. Tung tung. Por Ylberi për fund ka edhe një mesazh për një ambient më të mirë. Ndodhemi tash para qeverisë. Jo rastisht u ndala këtu. Kisha bënë një apel që sa më shpejt duhet më pas shteg për biciklista. Edhe sa më pak herë, sa më shumë bicikleta. Kështu që është edhe më mirë për shëndet, më mirë për ambientin. Kështu që me kaq po përfundojmë edhe tash unë do të shkoj në teatr se kam prova. Kështu që shihemi herave tjera. Kalofit mirë.